Trum njerës, unë jam arbër për ty që, make-up artist. E kësha duon në disa këshila për gocat shqiptare dhe kosovare. Do të thonë se një primar për më realizu në make-up shumë i bukur është mirëmbajtja e lëkurës. Do të thonë para prakisht, para se me qitë make-up në ftyrë, do të thonë do e mos rëndësishme është pjesa e hidratimit të lëkurës. Do të thonë pa tjetër duhet me përdojt nice serum apo krem anti-age për lëkurë dhe më pas bëhet aplikimi i produkteve tjera në vazhdim. Do të thonë qelësi kryesor për lëkurë të bukur para make-upit dhe pas make-upit është hidratimi i lëkurës. Te pjesa e ty që duhet me diskutu pak ma shumë është dalimi mes make-upit të ditës edhe të natës. Thjesht ditën mos u exageroni shumë në ai BB cream të mirë e përdorni për lëkurë me faktor mbrojtës gjithmonë mbrojtjen prej diellit. Domethënë formula për lëkurë të mirë më pas në mosh pak më të vjetër është me përdorë sun cream. Pjesa e tretë më rëndësishme është mirëmbajtja e produkteve të make-upit, domethënë dezinfektimi i tyre. Shtash më kom has me pa klient apo goca të ndryshme që jetën ndoshta i kam meq, të më thonë përgjësi me kapi nuk e kanë të pastrim, gjithmonë një herë një furë që duhen më la, mu dezinfektu, mu pastru me alkohol, në njërë që kur ta aplikon me kapi në fytyrë, është një produkt i pastër, se bakterjet zhvillohen më shumë në produktet të make-upit, kështu që gjasat janë më të mbaja, për me pas ndonjë breakdown në anglisht që thuhet më duran, bo aknet, apo ndonjë infekcion tjetër i lëkurës. Këshilla tjetër është e kom vrej që përgjësi nuk din mi dalu produktet për lëkurë të fatet dhe të ndëshme. Do më thonë kur del me bleni fondatin. Është të rëndësishme shumë mund ditë në qëfë se fondatina është e krijuar për lëkurë të thatë, të ndryshme apo lëkurë mikse. Kush e ka lëkurën në ndryshme duhet me përdor produkte që janë në bazë më tepër pudër. Kush e ka lëkurën më të thata dhe rëshkon të e hidratu lëkurën edhe e bën lëkurën sa më të shkëqyshme, në njërë që gjithë ditën kërë e bën me kapin edhe lëkura me nejtë ma hidrantë. Edhe pjesa pasë që në e vrej është zëpënisht lipstick kur vën apo buskuqin kur e vën e kanë do më thonë pjesa më e madhe e lynë në mënyrë të shrekull. Gjithë mund duhen konturat më pastru të pusëve në qëfë se vën glas atër edhe aplikimi i glosit duhet më po në mënyrë të pastër edhe të bukur. Edhe buskuqin kur e zgjeni të kuq, atëherë mirë është me të pas në ngjyrën e kaltër, të mënyrë që kur të qeshni, dhëmbët me të dukë sa më të bardhë. Do më thonë gjithmonë kur bleni make-up, kujdes çfarë produkte për zgjedhni. Kjo ishte e gjithë famë.